Skema kriminale e blerjes së votave në Dibër është duke u shpërblyer për të garantuar vjedhjen e zgjedhjeve të ardhshme në vend. Kësaj radhe viktimë është bërë shëndetësia si dhe një mjek i njohur në Dibër. Skema kriminale e blerjes së votave në Dibër është duke shpërblyer për të garantuar vjedhjen e zgjedhjeve të ardhshme në vend. Kësaj radhe viktimë është bërë shëndetësia dhe një mjek i njohur i Dibrës. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka shkarkuar nga detyra mjekun kardiolog Artan Murati, që drejtonte drejtorinë rajonale të shëndetësisë në Dibër, dhe ka zëvendësuar atë me Anisa Xhikan, një infermiere në profesion. Ka që patur për shky shkarkim sa Beqaj talle me kardiologu në shkresën e shkarkimit, duke thënë si infermierja do të rrisë performancën në punë. Edi Rama po i shëndron fjalës e tij për të shpërblyer hajdutët e blerjes së votave në Dibër. Krimi elektoral që po përgatit Edi Rama për blerjen e zgjedhjeve të ardhshme nuk po kursen as kardiologët. Ky rast në Dibër vërteton qartë se Edi Rama është plotësisht në shërbim të bandave të cilat po i vesh me pushtet për të garantuar blerjen e votave të shqiptarve. Edi Rama ka dorëzuar vendin në duart e krimit, ka kriminalizuar parlamentin dhe administratën, mbushi vendin me drogë dhe po nda miliardat e buxhetit me miqtë e tij, ku vetëm në shëndetësi ka ndarë 360 milion euro koncesione. Regjimi i Ramës është i korruptuar dhe kriminal, por shumë më kaq. Regjimi i Ramës është antihuman. Shqipëria është më mirë pa Edi Ramën.